finale të festit rezervoj një shumë lojshmëri fustanesh. Një ndërta ishte dhe e qiljetës, i cili sigurisht nuk mund t'ishte ndryshe. Një dekolte super e hapur dhe në ngjyrë të bardh duke bërë qiljetën të duke një perëndeshë vërtet. Argentina Ramosa duke se ka qenë gjatë gjithë kohës duke ndjekur Top Fest dhe i është bërë zemra mal kur Beatrixa ka fituar çmimin Best Female për këngëtarja më e mirë femër. Sigurisht që kjo këngë nuk do ngelte pa çmim dhe mund të themi se ky çmim ishte totalisht i merituar. Ja dhe Niko Komani që ka bërë një super performancë në tapetin e zi me veshjen e tij super, por edhe me pozat e çuditshme. Nuk thon kot, artist lind, nuk bësh dot me zor. Sigurisht nuk mund të mungonte edhe Armina me fustanin e saj me buz, me çantën me buz dhe me buz gjithandej. Sigurisht nuk mund të rrinte pa rënë si bukuroshja së bashku me Olti Curin, i cili shquhet për shoqëri me vajzat më të bukura. Djalë me fat.